Vučić është po aq i verbër, po aq i lig, po aq kriminel, sa që ishte padroni i ti Milošević. Po që kemi ne që të lidhemi me të njërë? Një njeri i cili nuk njev genocidin e Srebrenicës, i cili me ligjë ndërkombëtar është i dënueshëm sepse genocidit nuk mund të mohohet. Një njeri që nuk njev genocidin ciklik të serbëve nga i shqiptarve nga 874 gjerë në 1999. Një njeri që mohon masakrën e Laçakut dhe masakrat të tjera. Dhe zbashku me te, zbashku me te dhe për rehabilitimin e ti, këte i Sombani Edi Rama refuzon rezolutën për genocidin. E thash dhe në Kuks, vetëm genocidi lumës, i cili ka përfshirë dhe pjesën më të madhe të Dibrës dhe një pjesë të Hasit dhe Tropojës, konsiderohet nga historian dhe studiusit genocidi më i egër i luftrave balkanike. Po pse ne duhet të insistojmë që Beogradi të njohë genocidin? Ne duhet të insistojmë që Beogradi të njohë genocidin, sa i përsëri është i gatshëm të krye genocide, në qofë se nuk merë përgjegjësit për ato që ka krye. Pra, kjo është situata, por e kemi në një fjalë, e keqja s'ka fund, dhe një pjesë e madhe e kësaj të keqje është gjendjen cilën është katandisur Partia Demokratike nga ish-kryetari i saj. Sot Edi Rama ka blokuar integrimin. Sot Edi Rama ka vra masivisht shpresën e shqiptarve. Po ku është opozita? Çfarë bëri opozita? Më falni për shprehjen, por opozita i bëri fresk qeverisë, sepse 8 vite nuk qe aftë.